Presidenti Vjosa Osmani është deklaruar pas takimit me liderët e partive politike, ku paralajmëroi se do të ketë takime të tjera. Osmani tha se duke filluar nga java e ardhshme, mund t'i takojë edhe ndaras secilin lider nëse ka nevojë. Osmani tha se mund ta çojë këtë çështje edhe në kushtetuese, por se aktualisht do të presin. Unë po ndalem me ju fol edhe një herë më shumë për respektin që kam për ju edhe për punën që po e bëni, se so që kam diçka tre për t'ju thënë, sepse ne kishim një takim i cili e kam thonë edhe më herët, jo që ishte vetëm i mirëseardhur, por ka qenë edhe i propozuar javën e kaluar nga Partia Demokratike e Kosovës, duke besu që presidenti i vendit si e vetmi institucion me mandat legjitim duhet të angazhohet dhe të marrë një rol në këtë përpjekje tonën për ta zhbllokuar situatën në cilën jemi për shkak të insistimit të lëvizjes vetëvendosi që ka dalë partia e parë dhe e cila insiston që ta mbajë në mënyrë imponuese kandidatën Zonën Axhiu, e cila as si ka marrë shumicën edhe votat deputetëve as mund t'i merë në të ardhmen. Ishte një diskutim mbrenda pozicioneve që ju i deni, që i den opinioni publik që i kemi shpreh. Në emër të PDK-s unë edhe një herë kërkova që kryetari i vetëvendosjes deputeti Kurti ta ndryshoj kandidatën, të vijë me një propozim që ka mjaft në grupin e tij parlamentar që e marrin shumicën parlamentare. Një gjë e tillë nuk pres që do të ndodhë, andaj fatkeqësisht jemi në situatën pothuajse të njëjtë cilën jemi, por megjithatë duhet ta shohim këtë takim si një hap para, një përpjekje shtesë edhe nga ana e involvimit presidentës në këtë temë për të gjetur një rrugë zgjidhje. Ju njoftoj po ashtu se gjatë diskutimeve kam kërku, kam propozu që presidentja në zbatim të përgjegjësive dhe prerogativeve kushtetuese të cilat i ka, e cilat ja jep neni 84 i kushtetutës, e konkretisht paragrafi 2 i këtij neni, ku kërkohet apo obligohet që të garantoj funksionimin kushtetues të institucioneve, që në një moment kur të e vlerëson, e besoj që ai moment tashmë është këtu, apo është afër, që ndoshta t'i drejtohet gjykatës kushtetuese të Kosovës, qoftë me pyetje kushtetuese, të cilat në kaluarën gjykata si ka pranuar, por sipas praktikave të Komisionit Venecias në raste tepër të rëndësishme ka përjashtim nga precedenti, apo përmes dërgimit një lëndë në gjykatën kushtetuese për krejt procesin zgjedhor, në mënyrë që të kemi një rrugdalje. Unë jam koshient që ne ma shumë se so problem juridik, ne kemi problem politik. Kjo krizë nuk është krizë procedurale, është krizë politike dhe do duhet kishte një zgjidhje politike, por nëse kjo çështje imponuese autoritare e lëvizjeve vetëvendosje vazhdon pa e pas shumicën parlamentare, atëherë ne e kemi për obligim para shtetarëve që na kanë zgjedhur që të bëjmë çmos për të gjetur një zgjidhje. Urdhënoni nëse keni pyetje. Ju e dini që unë nuk e kam praktik pas takimeve me i përfol ata bashkëbisedues që kanë pas takim. Nuk mund të them që kemi pas diçka të tillë, por i takon besoj presidentës pas që ti përfundon takimet, jam i bindur që do të ketë një komunikim me ju. Faleminderit. Urdhno? S'ka risi, unë vetë sa thash që nuk ka risi. Thash që nuk jam as pak optimist që zoti Kurti do të ndrojë qëndrimin, sepse ai e ka ditë prej herës parë kur i ka dështuar, e dytës, e gjashtës, e tash sot dhe 15-ës që votat nuk i ka. Ai nuk i ka votat as për komision, as për kryetare, e as për kryeministër. Por duke mos i pas votat, është duke marrë peng krejt shtetin, fatkeqësisht dhe gjithë neve si qytetarë në radhë parë. Faleminderit. Ne shkum takim me i shpreh qëndrimet tona, me dhon kontributin për të gjetur një zgjidhje nga kjo situatë. Nuk besoj që ka dalë tim i bardhë, siç po shihet, nuk po di apo sheni që ka tym në ikon. Faleminderit shumë. Atëherë sot patëm një takim konsultativ të thirrur nga Presidenti i Republikës Kosovës, pas të cilit takim kryesisht partitë politike qëndruan në pozicionet e tyre paraprake, që nuk kupton se nuk ka ndonjë zgjidhje eventuale për ngërshim politik, e nuk ka as iniciativë
që do ta zhbllokoj këtë gjendje të tanishme. Dhe kjo është për keqardhje sepse gjendja e tanishme 16 herë përsëritje, 1 muaj vonesë dhe më së paku iniciativë nga partia e parë që ka 48 deputet, nuk kupton se s'ka as breng e besa siç e pash në takim as urgjencë që kjo çështje të zgjidhet sa më parë. Gjithsesi, në këtë takim kam propozuar e kam shtruar dhe elaboruar idenë e qeverisë së unitetit për një periudhë të shkurtër, kalimtare me agjendë të qartë, me pika të qarta të definuara ndërpartijake. Jam i lumtur që kishte një reflektim pozitiv nga partitë e tjera në përmasën e konsiderimit, madje edhe pjesëmarrjes përjashto partisë së parë, e cila nuk kishte as pozicion të qartë, por as ide të tjera se si të dilet nga kjo gjendje. Siç kemi thënë deri më tani, insistimi në ide paraprake, pra në dëshira partijake pa shumicë parlamentare, sjell gjendjen e ngërçit politik, dhe ky ngërç politik është i dëmshëm edhe për Kosovën, por edhe të ardhmen euroatlantike që na kemi përpara. Tani do të takoj dhe kryesinë e partisë, do të kemi edhe një deklaratë politike të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në situatën e tanishme nuk jemi as interesuar të vazhdojmë tutje edhe me cirkun e çdo 48 orëve të mbledhjes. Është mirë që sa më parë presidentja të shërtoj me kalimin e kohës edhe dërgimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese në mënyrë që të bllokohemi nga situatë. Duke pasur kemi arritur ndonjë dakordonc, a jeni marrë vesh që mund të taku përsëri, a kemi caktuar ndonjë kohë të një takimi të ri që ndoshta me u parapru se thatë që ka pas pa problem rreth Shani, që dallimet janë të qëndrimeve politike. Pra, nëse nuk ka lëvizje politike, instrumenti i takimit është i padobishëm. Kot takosh nëse je për të përsëritur gjërat e njëjta siç i jep në paramediave. Takimi duhet të ketë kuptim nëse ka gatishmëri politike për të gjetur një zgjidhje. Kjo gatishmëri nuk u dha sot. Ne kishim një ide, kishim një plan përpara. Dy partitë të tjera dhanë mirë kuptim për këtë plan. Presidentja natyrisht kërkoi dhe unitet dhe për disa çështje madhore që vente në vijë me idenë tonë të qeverisë së unitetit, por kjo punë është vështirë të bëhet pa të parin, pa partinë e parë, atë që i ka 48 mandate. Gjithsesi, e ftojmë edhe partinë e parë të marrë përgjegjësinë dhe të ofrojë një zgjidhje për dalur nga ngërçi i tanishëm, sepse bllokada imponuar nga ta nuk jep zgjidhje. A pati ndonjë propozim konkret, ndoshta ndryshe nga parti tjera, lideri vendosur? Asnjë propozim, asnjë lëvizje nga dëshirat partijake. Pra mblodhem për të thënë gjëra që i dim. Si i tillë ky takim s'ka përfat kuptimi. Pas zgjidhje e propozuar nga presidentja? Nuk ishte sepse presidentja nuk jep zgjidhje, ky është vullnet politik i partive politike. Gjithsesi, kryetari i lëvizjes vetëvendosje ka të drejtën e formimit të shumicës, pretendon se mund ta bëj, le ta bëj. Ajo që më habiti shumë, ishte fakti që na tha se s'ka asnjë urgjencë. Që kjo pritje më tepër është çështje mediatike e jo e popullit të Kosovës. Dhe për këtë spajtohem fare. Është çështje shumë urgjente. Me lanë vendin pa institucione, më mbledh 16 herë pas një rezultat dhe pas një shpresë në horizont, është çështje shumë urgjente për Republikën e Kosovës dhe qytetarët tonë. Dhe fakti që se kupton që është urgjente, është edhe më shqetësuese. A pati ndonjë tentim për të arritur një marrëveshje politike, pra ky është takimi i parë i liderëve, një takim të përbashkët me gjithë institucionet e presidentës, a pati një ide që për të arritur një marrëveshje politike mes partive? Provova të shtroj idenë tonë. Kjo ide po përsëris edhe një herë u prit mirë nga pjesëmarrësit, përjashto partinë e parë. Dhe ju thash që jam i hapur për propozime tjera. S'po ofroni propozime për dalje nga kriza, meqense pozicionet paraprake janë të pa natyrisht që kam refuzuar. Edhe plot takime tjera, po të mbahen për atë çështje do ta refuzoj. Nuk i tradhtoj asnjëherë votuesit e LDK-s, këtë mbani mend. Kam përgjigjur tha zotëria Randina që jena pajtuar që një kandidat konsensual më u propozuar më votuar. Jo, nuk kemi pajtuar për asgjë, s'ka qenë temë diskutimi, ka qenë pozicion partijak i zotit Haradinit. Do ta pyesni atë, ju lutem, do ta pyesni atë. Nuk jam për të dhënë qëndrime të partive tjera, jam për të dhënë qëndrime të LDK-s. Do të ishte fair dhe korrekte. Ishte dakordoncë logjike që nëse s'ka pajtueshmëri dhe zvarritje, zgjedhjet janë zgjidhje përfundimtare. Mbetje media, sikur se dini u zhvillu takimi me presidentën. Kemi dhënë idenë tonë që me ecë përpara, pra që do ta votoj që kandidat
për kryetar kuvendi një person unifikues, në mënyrë që të kalojmë në etapën tjetër, edhe kuptohet e kemi mirë prit këtë mundësi e pra të bisedesh me presidentin. Ju falenderit media.